Në orët e para të mëngjesit në Prishtinë është realizuar një aksion i urdhëruar nga prokurori i dhomave të specializuara me objekt banesën e Adil Behramajt, ish-këshilltari i ish-presidentit Hashim Thaçi, si dhe drejtuesi mediumit Demokracia. Në niset e aksionit, lajmi është bërë i ditur nga avokati Artan Qerkini, miki Behramajt, i cituar edhe nga Kosova Pres. Bastisja në banesën e këshilltarit të ish-presidentit Hashim Thaçi ka zgjatur për disa orë. Avokati Artan Qerkini nuk ka treguar detaje rreth këtij operacioni, veç se ka theksuar se të gjitha do të bëhen të ditura në një moment të dytë. Rastin e ka konfirmuar edhe miku i Behramajt, Artan Berami. Berami e ka quajtur këtë akt skandal të paprecedent dhe kërcënim të hapur ndaj lirisë së mediave. Bastisja e banesës së mikut ton dhe udhëheqësit të mediumit Demokracia, Adil Behramajt, nga Prokuroria e Gjykatës Speciale, është një skandal i paprecedent. Ky është një kërcënim i hapur ndaj gazetarëve dhe lirisë së mediave në Kosovë. Pa paraqitur motivet, friksimi i gazetarëve nuk i vën der Prokurorisë Speciale, ka shkruar Berami në Facebook. Ndërsa zyra e prokurorit të specializuar e kontaktuar nga Kosova Press, kanë thënë se nuk i komentojnë hetimet e tyre. Ndërkohë, në ditën e 15 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, ish kreut politik të ushtrisë çlirimtare të Kosovës Hashim Thaçit, gjykata speciale ja ka vazhduar paraburgimin.